Yemi. Tani do të ftoj të ftuarin e parë të 2017-s. E kë mund të ftonim përveç se një qytetar, më saktë një kryeqytetar ose kryeqytetarin më të rëndësishëm të kryeqytetit ton. Është ai që ndërton ura, shkolla, ndërton rrugë. Është ai që i pret i pari foshnjat në datën 1 janar. Por përpara se ta them emrin e ti, duhet të shohim se s'mund ta them kështu i ulur. Zonja Zotrinj, kam kënaqësinë të ftoj të fuarin e parë edhe një mik personal. Mirë prisni kryetarin e bashkisë Tiranës, Erjon Velia! Shtrëngimin e duarve sekretit kemi në dy. Ja shumë i sigurt që që tani e kanë regjistruar edhe po e mësojnë dhe e kesh hit këtë vit. Erjon, faleminderit që je i ftuari im i parë i vitit. Faleminderit shumë. Gëzuar një vit mbar. Gëzuar edhe suksese në punën tuaj kaq frymëzuese me këto se ti plako ke punë shumë vështirë. Unë nuk e di si ja del, po e kam vetë bukur. Edhe të bukur. Para se të filloj intervjistën, desha të falenderoj shumë për drekën që hëngrëm bashk. Në para se të fillon të sot emisioni, Erjoni më dha një drekë, edhe ishte një drekë që do të mbaj mend gjatë. I lumturis, i suksesit. Mos a gjithë Gjerdanin për njërës. Mund e dhe Gjerdanin stomakot i problem. Jo, repa, kemi qohë aty për miqt, kur na vinë miqt.
Akoma vin vizita. Kur vin miqtë, nxirr një fisht. Erion, shpresoj që ti jesh futur me këmbën e djathtë. E di ti adetet e shqiptarit. E di, di, po. Edhe me të majtën si ka ecë keq Tiranës këtë vit. Po, ha? E nxore që e nxore! Nese, nuk po fillojmë që tash i me sherrët, po tani unë si të quaj ty Zoti Veliaj, Zoti Krye Bashkiak, të quaj Oni apo Lal? Zakonisht miqtë e mi më thonë Eri. Eri. Miqtë e vegjël fare thonë Lali Eri. Ti me që je si biçim zyrtar mund të thuash Zoti Lali Eri. Ose siç mund të flasim në për lagje Erion. Perfekt është. Perfekt, okay. Nga e dogje për vit të ri? Nga e dogja? Ose nga... Në fakt... se ta një vje me qështë, nga gjishim këtë zjarë fiksit, më shumë e fikëm se e dogjo. Po si, shkove për vizitë po, natë e vitit të ri? Zjarë fiksit punojnë me turnin 24 orëshe, kështu që me turnin që ishten për natë e vitit të ri, e kaluam aty festën, kështu që nuk dogjëm asgjë, për kundra zi, gjatë darkës 2-3 shkuan të fiknin zjarët atyre që e kishin kallë. Ishte më duke të dogjë palmë ke bloku, e të shkretët e lanë, baklavan, gjelin aty shkuan të fiknin palmën ke bloku, u këthym prapë. Shkallum shumë mirë, po më të regoni një histori se si këto ditë të vitit ri, në fakt, emrin e kanë zjarë fiksë, po vetëm 30% e punës tyre është me zjarët. Punët e tjera janë, ndimojnë për aksidente, kur i blokohet në njërit shpia, edhe kishim pasi rast tani. Kur të ikën Chelsea, kur arron Chelsea-n brenda, eksakt. Vin ato ta blokohet brava. Edhe të shkretit i kishte marrë njërin telefon, ato ditë e vitit 3, dhe kishte thonë, urgent, kam marrë nga jashtetit, jam ngarkuar me çanta, erdi avioni me vones, ora 2 e natës, hajtë ma hapni qik derën e shpis, kishin shku këta të shkretit e mi me i hapë derën e shpis, kjo në fund farë, tha, rofshi falemderi, tha, t'u japë dhe në i qerasit vogël, hapën sy zjarë fizikë, kush na ka qerasin në jerë për këtë punë, jo, tha, nuk marrim ne kështu, tha, po të ndihmojmë deri në fund, tha, që... Se ishte i prendoj lek, i t'jepte lek. Mundoj që t'i shpërblende për hapin e bravës. Aha. Edhe këta të shkrejte që ta bënin punën deri në fund, jo, vëdhëm që si morën leket, po ndihmojnë dhe me valigjet. Kushovën ata valigjet ishin bosh, pas ta i thirën menjet, orë që shku që ka ardhë nga rruga, nga aeroporti me valigjet bosh. Mos. A i në fakt ishte qenë hajduti që ma zjarë fikset me jabë dhe Super, super! Por, sigurisht që u kapë edhe u arestua, po shisa gjenio. E, kjo duar të rëkitje shkon për hajdutin. Bravo! Super gjetje! Ore, super gjetje! Por u dojtë si gjetje, tani që e thamë, zdo këtë hajdut që dhe e provaj. Po nuk funksionon më, kështu që ndroni teknik, përdojnë një policin, për duar. Mirë, Erion, për vitin e ri, a there ndo një kafsh? A thera unë e një kafsh? Unë së therë kafsh. Jam përgjithsi, të gjërat me gjak nuk i kam alergji. Por duhet të pranoj që tregu i baldushku të shkoj shumë mirë këtë vit. Edhe jam sigur që janë therë pa fund gjela në Tiran. Shkoj aq mirë sa që kur vajta për inspektu tregu në thash, si ka shku këtë vit? A, dha, me këtë reklam që nga ke bo, janë shqit jo vedhem gjithë gjela të po marrin po shesim dhe ato të peqinit si të baldushku. Jo më! Me komision. E, po mirë, a fle natën në burë për gjithë të dëmë që i ke për gjelave? Që u... Unë s'kam fler asë i gjelë, po më zë gjumë i natën. Jam aq i vdekur sa që fle me herë. Ti qosh në gjasht në gjesit? Qohem herët, po, qohem herët. Se kam t'i gju, apo janë legenda këto, që e shkon gjasht e gjusë në punë? Qohem herët, se du që ta kem ditën për para. Po për mu s'ka rëndësi që besoj njerëz, për mu ka rëndësi që të bëhet puna. Dhe kur shkoj më herët, kam ja 2 orë që e vë ditën për para, pas ta e vë dita mua për para. E kuptoj. Tani, të regohemi të sinqertë. Ta them troqë, ma thuj troqë. A do bëhet në njerë Tirana, vla, apo shpresim kotë në. E keni gjuat të kam në kuka si Tirana, Lale, kuka si Tirana. E kam një gju. Tirana... Jo, po ta digjosh mija të këngën e o thotë, së është Tirana si shka qenë. Mime, mire. Po prap refreni është ku ka si Tirana. Mime, po... Refreni është ku ka si Tirana në sensin që mund mos jetë si shka qenë. Mund mos jetë e qyteti me i mirë, po më të mirë se Tirana s'kemi pak, shu që. Shu... Po që... Po që shkjo duhet dhe këtje, po që...
Ti tash i po thu, kur s'ke atë që do, duhet duash atë që ke. Jo, un po them, kur s'ke atë që do, duhet të sigurosh ajo që ke të bota, ajo që do. Orion vjekis tash i po, ka shumë pallate në Tiranë që del i vdekurin në këmb, e nxjerrin në këmb të vdekurin. Vjark i voli se nuk e merr dot kthesën ke shkalla. Është vërtet, kemi pas disa ndërtime shumë problematike, ne kemi një betej konstante me zënien e trotuareve. Atë po më thoshte diku që më fal nëse xhenazja duhet kaloj mbi të gjithë preshët dhe sallatat edhe spinaqin që shitet, kjo s'ka sens. Kështu që po mundohemi që në disa lagje që s'kan treg ndërtojmë treg dhe t'ju themi njerëzit lironi trotuaret, lironi hyrjet e shkallëve, që jo vetëm në raste të tilla, po edhe në ditën e përditshme, kush ka nevojë të ketë mundësi të ketë akses në trotuar pa bërë kalime pengesë. Jo, po është më kujtu një histori që ka ndodhur diku në një lagje këndej, më duket nga komuna Parisit. Një grua e ndjer, e shkreta usmur shumë rënd, edhe vdiq, edhe duke e transportuar, erdhi arkivoli njerëzit, to, edhe po e nxirin arkivolin, ke kati tret, ishte aq ngushtë shkalla, sa që e marrin kthesën me arkivol, e kupton, arkivoli 10 veta duke e mbajt, dhe ajo pëson një tronditje, sepse përplaset me cepin e shkallës, edhe bën një shubum. A shumë u trondit sa bum bum, lëvizi i vdekuri, tak tak u çu, u hap arkivoli. Wow! Prit. E prit. Edhe çuhet, ajo shkreta. Ndjes pas, në fakt nuk ishte vdekje, ishte një vdekje klinike, si quhen këto që vdes një herë, po nuk e marrin vesh edhe pasaj, nga tronditja u zgjua, oh, u gëzun gjithë, u tmerrun një herë. Pasaj u gëzuan gjithë e morën e futën lartë u bu gati si dasëm, për tashi, fatkejsisht, jo fatkejsisht, a e vazhdojnë të tishtë smur, dhe mas dy javësh vdish prapë. Që si qeshin kafshët, mas zotin ma. Po qa ka për qesh, mu thash vdes prapë. Vdish për vërteti, këtë radhë. E nese, po e nxirin prapë ke kati treta i venin ngushtë. Edhe duke transportu këshu, me arkivol, edhe burri të ndjerës. Sa erdhen ke momenti i kthesë ke kati tret, aj, kujdesa të cepin aty. Tash i qeshi, mërë, tash i qeshi. Në qeshi kur vdes njeriu. E shikon? Kam mështypjen që ti e ke dhe pruqi me alkoholin për vitri. S'ka del akoma. E ti, s'po ndel akoma. Qas kemi provu serume, gjera, hama e danoz, po hiq. As hurdra nuk bën. Ju dëgjoj shpesh Erion që juve të Partisë Socialiste, ti Edi Rama, Samir Tahiri, gjithë, thoni e gjetëm shtetin në një gjendje të mjerueshme, e kishte bërë PD-ja për tokë, shtetin e kishte shkatruar, e gjetëm në gjë. A, ore, pse e morët kur nuk e donit që ju detyroj njëri, mere një pa tjetër? Jo, bra, po këshu që e kanda kjo botë. Sa prishin, sa ndërtojnë. Duhet me ndërtu që kur të vinit, keni qatë prishin. E shikon! E ndërtojnë e para me, erë dhe t'ju prishët zogun e zi, sheshin së ndërbejt. Ta shi duhet me ndërtu prapë që kur të vinit, të keni qatë shkatroni. A i para, ati para te. Që bërë e i? Po lërë të shio e rionë, si mos nese. Këtë urën e të stacioni fundit. Të Tiranë Re. Të Tiranë Re. Respekt. Respekte. E kishe qa! Shof njerëzit në për Facebook, Instagram, bëjnë foto aty ke ura edhe shkruajnë. E, përshëndetje nga Milano, përshëndetje nga Amsterdami. Nam. Pa farsi se deti nga 2 vjetë për të ndërtuar, po që si ka kjo? Ure, si shke puna me këto... E para punës unë një vitë kam, që gjithë mund të këtë 2 vjetë. Ata e më ndërtu me para kohë, me gjithë... Si duke si ku gjithë gjirat, ore, të ndodhë dhe ty kjo me punojnësit e që kontrakton, unë saj që bëj një riparim shpi, marë bëja gjion, marë, po them, atë hidraulikun, gjithë i vdesin njerëzit. Të gjithë dhe më fillojnë punën, fillojnë me një faqa i, i ka thëtën vdish vjera. Vjen... Po, kur do vishme, ja të bëjmë to... A të faturon për ditet e vakis, pra vazhdo në pagot? Po, ne rrim gjithë shu, presim sa të marrin varrimet. Por, e vërteta është që njërit, një hidrauliku, i vdish 3 herë daja. Mrena, po i thash, po të ka vdek i herë, më? O?
Edhe juve ju ndodhë shumë me këto? Nuk ka ndodhë eksaktësisht këshu, ka gjithmonë vonesa, ka shpronësime, ka çudira nga këto çudirat shqiptarë. Për shembull, kjo ura që po thua, kjo ura lanës, te secila këmbë urës kishte dalë pronari. Dhe thosh, kam pronën këtu, i thash, po si ke pronën ti në lanë? Nuk e di, tha. Ma ka kthy shteti, tha, gjeje ti tani si zgjidhet kjo. Kështu që mund të kemi pas vonesa të tilla, po çdo projekt ka mbaruar para fatit. Edhe okay. More, me qëra fjala për lanën, me lanën, çdo bëhet më do, kësh mendu në i plan për të theluar, për të theluar lanat. Kërë që kur theluesh... Po, kemi plan për të theluar, në fakt i Pallatit me Shigjet ka filluar planifikimi projektit që do e qoj lanën dirë të ura këshar, po këshu dhe në Shkodë, sepse dy hingat janë ura Shkodës edhe Pallatit me Shigjet, kështu që kjo është një plan të... E dipse se qaj halin, unë qaj halin që se thelohet, më vjen keqë, sepse tani për shumë që nuk thelohet lana, është këshu në këtë gjëndje që ka qenë gjithë jetën, njerëzit dalin, bëjnë surf, ka ca miqë të miqë që dalin me motora ujë, edhe bëjnë gjiro, kanë të ludhe këto me banane, këtë gjipën banane, që mos da egzagjohem, njerë në vitë ndodhin ato prurje, kalojnë 2-3 ore dhe sigurisht që kulot, në një shpi kemi dhe kur plasë një rubinet ose arrojmë një qesë më hapur, sigurisht merë kone vetë sa të kulloj, po jo më kur ashtu brekët shejtani. E di, i shkund brekët shejtani ndo njerë. Të t'jap një këshil, mos pa merë për keqë, po a mund t'i thuash ati admini të, nuk e dikush ish nga këta që ka nartu sot që të shëgjeron, admini Facebookut, Instagramit të Erion Felis, mos i fshit gjitha komentet negative, se jo po ngjajnë sikur të komentojnë vetëm këto të fisit. Do të gjënë Erion o yll o krenaria fisit puth halla nga Suedia. Unë kam hallë. Unë kam hallë në Suedi. Po në përgjithësi punë dhe bashkisë nga që kanë energjit mirë, bënë me pozitivitet, janë dobi publike, në përgjithësi tërheqë një pjesë të shoqërisë që është pozitive. Ka dhe nga këta që përshumë dhe zënë me një koment, ku të gjoj këta të zyrës shtypit, që thonë dua me liber shpije që ti përgjigjem filanet, dhe i themi shko, shko një kej faqe tjetër, se kjo është më energjit mirë. Kështu që mundohemi të mbajmë një hapsirë. E kam përësysh të ndjenjë, se përjetojmë herë pasere dhe unë me të atëmina të temi, po. Kjo mundohemi që komunikimi bashkis tjetë një hapsirë etike, pa gju vulgare, edhe në qo se njërzit ka një debat, mund të asjaroj një ashtë, jo të mërënë. Sigurisht. E ke menduar që në të ardhmen mund vini kryetar bashkije dhe të aprishi prap sheshin Skënderbej? Për ati e mendojnë për shumë që mund vini kryetar bashkije, i partistate, dhe të prishi këndin e lodrave, i sulen të gjithë familjet. Ja, se besoj këtë. Pra unë them që kur janë bërë pun të mira, për shumë edhe... Po që keni me sheshin, mërse më që mundët, vjen një kryetar prish sheshin, vje kryetar tjetë prish sheshin, vetëm a i shesh blokohet. E para punë është nuk është këshu. Vetëm një kryetar e ka prish sheshin. Dy tjerë e ka ndërtu. Këshu që mos i nga troj gjëre. Ne jemi të asaj partit që i ndërton sheshet. Ajo tjetëra që i shkatron në shtetë. A, po a i kryetari që... Por ditë të them. A i e la të prishur. Ditë të them që kur bënë gjërat mira, edhe bulevardi i ri mund tjetë bërë në kod Italisë, në kod Zogut, bulevardi vjetër më falë, por është një mirë publike që asë komunizmi, asë kushtjetër se prishi. Unë besoj që nga prishet, si sheshi, si Zogu, zi, ne kemi pasur vetëm probleme, dhe disa gjyra që mund tjenë bërë me shumë debat publik, si këndi lodrave. Në moment që kanë fituar konsensusin dhe pëlqimin e publikut, është shumë e vështirë që kush do tjetër t'i shbëj. Dhe nuk besoj do të shmëndet në e kryetarë në basë me të shkoj prishë këndin e lodrave, se nuk ka për të funksionu. Me këtë, se sajër ka lëda të shofë të Skënderbeun qikësi të friksuar, kini me ndu me e s'postu këtë, se s'ka asë mosht të shi. Skënderbeu, në fakt, nuk është i friksuar, Skënderbeu është i qliruar, se po i mereshin mend nga ato makinat zë kartodromë. Për ditë. Ma leta ta kuptoj të ashi, nuk do vinë më vërdal makina, do rikë shu... Jo, sheshi do jetë për njerëzit. Pytja, edhe në qëse, do e pysje Skënderbeun, do ishte do të rethosh nga hekurishtë, do të rethosh nga njerëzit. Unë besoj që duhet të rethosh nga njerëzit. Edhe një monument, apo dhe një... Po nga do binë makina të ashi, do dalin këte nga bashkia... Në basë muzeot komtar, në basë Hotel Tiranës, në basë Bankës Shqipëris, dhe pas taj, kush ka për të vazhduar në nastë mesme, kush ka për të parkuar, do parkojnë në nënsheshin Skënderbej, kru që në fakt, jo vedem që nuk do rethohet me nga makinat, po makinat do jetë nënshesh. Sa makinat do jetë nënshesh? 300. Sa lek do jetë ora? Sa lek do jetë ora? Varsin nga dita, nga pëndjava, nga gjatë ditve të punës,
besoj do inkurajohet që makinat mbarojnë punën dhe të lëvizin dhe të lirojnë hapësirë për tjera, në fund javë besoj do jetë. A të duket shtrenjtë 1000 lekë të vjetra ora parkimit ke Myslymshyri tash? Shikoj, Myslymshyri është një rrugë tregtare. Kur njëri ka bler një makinë 20-30 mijë euro, sigurisht që do paguaj diçka që të lëvizë shpejt. Ajo që na ndodh, vin njerëz edhe nga rrethet tjera, zënë një vend parkimi që përpara ke Myslymshyri ishte pa pagesë. Por ama nuk gjeje vend parkimi. Kush vinte i pari, ezinte dhe rrinte aty gjithë ditën. Shkonte në gjykatë, shkonte andaj drek, shkonte në spital, shkonte në shkollë. I shërbej të parit, po. Po i shërbej të parit, po dhe asnjë tjetri. Kurse sot te Myslymshyri gjen vend parkimi sepse duke qenë se ka një pagesë, njeriu mbaron punë shpejt ke një dyqan apo ke një institucion, ikën dhe lirojnë vend për ditë. Po prandaj e keni shtrentu këtë. Më shumë se sa të ardhurat, përfitimi është që gjen parkim. Dhe në fakt gjithë qytetet moderne kështu funksionojnë. Për te parkingjeve unë në emër të gjithë në emër të gjithë mallistave të Tiranës, të falenderoj për parqet që i ke rregulluar dhe besoj se i ke bërë nder sa mirë ai se i ke mbledh gjithë aty policia ka më thjesht për t'i mobilizuar. Hë, ju pëlqejnë parqet? Hë mo. E para e ta nuk pin asnjëri. E para punës si thot kënga jote, mos pi mall bëj palestër. Bëj palestër po. Kështu që shqetësimi im i fundit është për mallistët. Parqet janë bërë për fëmijët, nëse dikush ngatron misionin e parkut, ka probleme me policinë e shtetit. Je sigurt, je sigurt, je sigurt. Shiko, vërtet je i ftuari im i parë dhe je i ftuari im i vetëm që e kam ftuar tek emisioni 6 ditë para malin në Digital dhe këtu 3 herë. Seriozisht, ka shumë ka shumë trafuzon ti. Është vetëm personazh që e kam ftuar 3 herë. Oh. ka shumë trafuzon ti. Shiko, por kjo nuk do thotë se unë nuk të godas. Të godas. Të godas, shiko, që mos ta bëjmë kështu intervistën, që mos të vi shumë goditja, shumë keq. Çikmë këtu okay. Në qendër. Edhe sa ku do t'ja merrni shpirtin Tiranës? Po vdiqim, ore vdiqim. Ore po as në këmbë tash po dalim, jo në këmbë, po ka marr njërin, është një nga këto njerëzit që e mbajmë kështu për asistent, i them do mbash çika lapiç deri deri te puna. Pse çalli ke? Pse po ta marrim në shtëpi? Ore. Po trafiku më burke. Trafiku më burë, është thjesht rrim në vend. ti s'ke trafik, ti je vetë trafiku, se fakti që je aty ku janë gjithë makinat e tjera, do thotë që dhe ti ke marrë përsi për të bësh një të nëzjedhje. Dalësh me 100.000 tjerë me makinë. Ne kemi parë gjithë statistikat, gjysma e atyre që përdorin makinën, gjysma, e përdorin për distanca 100 metra, 200 metra, me ble buk, me pi kafe. Ne kemi bërë një kalkulim i cili tregon që familja mesatare në Tiranë shpenzon më shumë për makinën sesa për fëmijën. Kur llogarit sa të kushton të veshësh, si shpenzon më shumë për këtë se kuptoj dot, si shpenzon më shumë për makinën? Mes çmimit të makinës, kostos karburantit, kostos parkimit, koalidimit, taksave që paguan për makinën, siguracionit, se ne kemi të gjithë duhet ta kemi kasko, ti ke 6 shpenzime që në total për një familje mesatare kushton diku ke 30% të ardhurave, ndërkohë që një fëmijë kushton 20% të ardhurave. Pra ne lart e poshtë themi që fëmijët janë më të rëndësishëm, por harxojmë më shumë për makinën. Pra them që duhet të analizojmë thellë një marrëdhënie që kemi me makinën për një qytet që është bërë për 200 mijë banor, ndërkohë që sot ka 200 mijë makina. Shikon ti? Se disa harxhon ti për makinën, po. Jo, unë s'kam makinë fare tash, se atë Renault që kisha përplasur tash s'mblen më këta shtëpisë makinën. Po është e tmeshme, dhe sikur të mos mjaftonte puna makinës, njerëzit shqiptarët harxhojnë për shkak për këto makinat e shtrenjta 700, 800, 1000 euro në vit për siguracion kasko dhe nuk harxhojnë 100 euro për të siguruar shëndetin e vet ose të fëmijëve. Do thotë që i kemi prioritetet gabim, kemi më shumë interes shëndetin e makinës dhe unë them që po këto rrugët që i ke hapur të gjitha njëkohësisht, as si bën dot një nga një se edhe ti ke filozofinë e kryetarit tënd që i bi direkt me taksa, me drita, me burgje, me që janë këto të vësh. Ato reformat e Diramës, janë gjithë reformat të rëndësishme, po duke qenë se janë bërë për 25 vjetë, duhet bënë. Jo, më shumë ishi i bëni ju, po pse i bëni gjitha për jerë? Sepse me shumë gjasa, nuk e di për ty, po unë nuk do jetoj 100 vjetë, edhe nuk do rri 100 vjetë kryetar bashkije. Pra në qofë se janë punë për t'i bërë, duhet me i bëmë e jerë. Ne vërtet ndërtuam një urë, filloi një urë tjetër, mbaroi ura e ekspozita e Shqipërisë sot, fillon tani një urë tjetër. Mirë, mirë, po mbyllen po, disa, fillojnë disa tjera, por nuk është që ti bëj. Ore, po me urën çpatë ti. Mos, mos. Tash. Ah! Me urën çpatët.
Thash një batut portokallis. Kjo ishte të mëshme, thash një batut portokallis. Mirë, shabotani edhe ata, po atere, ura ishte amortizuar, ura vjetër, shumë qytetar u binde këmba në groba që ishin hapur në urë, dridhej dhe kishin një vibracion konstant. Ishte gallata ajo kur dridheshim, nuk e di se kam provuar të urën. Ajo gallata nuk zgjat pafundësisht, një moment kputet. Kjo ura me drasa, a tundet kjo? Se mu mbaj mend kur kemi qenë të vegjël, që kemi qenë klas parë. Unë kam pas shkon ke 1 metër janari edhe vini me që shkonim te ekspozita Shqipëria sot, kur vje puna, kur e mendoj, 1 metër janari nuk është më se është Edi Durham, ekspozita Shqipëria sot nuk është më se nuk është më, është parking. Qa po ndodh me këtë vënd, Erjon? Ndryshon, kjo është i qytet që ndryshon gjithkon. Qa po ndodh me këtë vënd? Por ura e re është më e bukur edhe më shumë. A tundet ajo? A mund të tundemi? Jo, se është në formë harku. Edhe është e kapur vetëm në 2 cepa në mënyrë shumë elegante nga disa inxhinier shqiptar, kanë bërë punë fantastike. A mund të instalohet aty një trampolin për shkakun kur të mbytet lana që të hidhen njerëzit? Nuk e rekomandoj kështu. Edhe pse ti je dashamirës me këto sportet ekstreme. Atëherë, Erjon, ne kemi përgatitur një quiz. Okay. Për të testuar IQ-n një kryetari bashkie, se sa mirë e njeh qytetin ose më sa krye qytetin të cilin drejton, se tashi sikur të mos mjafton të janë shtuar shumë metrat katror, kilometrat katror. Tirana është rritur 25 herë. Kështu që të është rritur 25 herë puna. Edhe fondet! Apo jo? Jo detyrimisht, në fakt. Jo detyrimisht. Një pjesë e këtyre zonave janë zona që kanë pak banor. E di, po taksat i ke rritur, vla. Cila taksë është rritur ty konkretisht? Nuk e di, po më kanë thënë që është rritur taksat. Jo, është rritur vetëm një taksë, që është rritur taksa për ndërtuesit që janë 0.001% e popullsisë dhe janë dhe më të pasurit. Që për ata është rritur taksa, por për gjithë tjerët. Po pse thonë këta që kanë rritur taksat e rionit? Sigurisht, sepse shumica ndërtuesve bërtasin shumë, kanë akses në media, po jo për familjarët. Atëherë, jemi gati për kuicin e kryetarit bashkisë. Jemi gati. Gati. Atëherë. Kur u shpall Tirana kryeqytet? Tirana u shpall kryeqytet në Kongresin e Lushnjës, në 1920. Vërtetë? Se dje? Jo, se dje. Jo, e kam? Êshtë në drejku? Asa ta që i kanë bërë pyetje nuk e dinë, thjesht i kanë bërë. Shpia e një tironci ka pa tjetër një pus? Ka një pus, një carac, dhe një hall beqare me nalone? Jo, ka një pus, një carat, një carat dhe një budall. Ti duhet ta dish më mirë. Unë e dija hall beqare, po ti. Shiko, mos mërziten tironësit se jemi vetë tironës, ha. Por këto shprehje kanë shpik vet, i kanë nxjerr vetë tironësit. Atëherë, sa është popullsia e, a këtë diti, e Tiranës? Është thuaj se 1.980.000 banor. 1.980.000 banor? Pra, kur thonë ti e një në 1 milion, ti e Tiranë zë vërtet. E di, ajo kënë nga Alban Skëndera, një në 1 milion. Do me thënë, kur dëgjoa këtë këngë në që a këndon të pa tjetër Mirjamit Albani, thash një milion e ka kë këtë, do me thënë, në Shqipëri ka të pak të në tre kë. Për Albani ka vetëm një. E di, më burë e di. Si gjithë ne. Atere, 980.000 veta. Atere, ku e ka shpin Osmoni? Ku e ka shpin Osmoni? Osmoni e ka Keselvia për baldzimit në gjithë me zoni. Një nga 700.000 Osmonët e Tironës. Ka shi lymit. Qfar përbërje geologjike ka dheu i Tiranës? Dheu i Tiranës është i gjithë i mjalt në të lynë. A, pa, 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 pa! E kur bosh me dhe, imaginoje, je vesh me mjalt. Nga cila qytete kufizohet Tirana? O, Tirana e madhe të ashi kufizohet nga Dibra, nga Klosi, nga Librazhdi, nga Klosi? Nga Fushkruja, nga Kruja, nga Burreli, nga Rogozhina, nga Elbasani, nga Shijaku, nga Durse, nga Kavaja. Sepse është më e madhe dhe do thotë që kufit i kemi shumë larkë. Si ka shku Tirana deri në Klos? Në të mërshme? Deri në Dibër, po. Si ato laçanët që thoshin, jam Tiron, se e kam shpinë 20 minuta larkë nga qëndra.
Në qofë se e ke shpinë Zalbastar, e ke realisht një orë larë nga qëndra, po jeti rëndës. Sa pare kushton bureku i Usta Muratit? Bureku i Usta Muratit, 4 copa bëjnë 2 pare, kështu që 1 copë bëjnë gjysë pare. Yes, sir! Byrek, byrek. Ku dergjen heshtrat e bomit? Heshtrat e bomit, me shumë gjasë, dergjen të vari i bomit. Oke, po bomi kush është? Kush është bomi? Me shumë gjasë, dikush që quaj Ibrahim, shkuri dhrizin bomi, kanë qenë varezat e vjetra Tiranës, pra ndaj quaj vari i bomit. Sinqerisht, nuk e kam idenë se qarë... Që është zona Gjamlikut si. E di njëri qarë ishte ky bomi? Qa ka qenë? No? Ka njëri këtu në salë që e di? No? Presim komente tua, ja. Tiron si thonë, gjalp ose? T'lyn! T'lyn! Kur është koha më e përshtatshme që tatja të blej fuston ose kapele? Tate, tate, du fuston, ta blen tata për Bajrom. Për Bajrom? Për Bajrom. Tani, kurse kapelja varë nga versioni këngës që vejnë DJ dhe njërë, se mund tjetë du kapele, ta blen tata me kordele, ose du kapele, ta blen tata di djele. Di djele, po ti di këtë gjitha parantë, imagino, e, imagino si do ishte për shumë, tate, tate, du fuston, ta blen tata për Krishtlindje. Të mërshme. Edhe pse këtë vit për festat e fund vitit është konsumu shumë Tiranë, them që dhe atmosfera dhe zbukurimet kontribuan që... Ja, e nëzore, prap marketing. O, zotë, është i të mëshëm për marketing. Ke pyetje tjetër, Omarov? Më thuaj 5 fshatrat të Tiranës. 5 fshatrat të Tiranës? Zalher, Zaldajt, Zalbastar. Zaldrim. 5, Ndroq. O, ka një super fshat në njësinë administrative 5, që është Gjysulkonjë. What? Gjus Ulkonjë, ka e rezervarë shumë bukur. Gjus Ulkonjë? Gjus Ulkonjë. Jo, në gjus ma e Ulkonjës. Gjus Ulkonjës. Gjus e mujk, gjus e Ulkonjë. Oke, shumë interesantës. Kushe ka vëngë të? Jam i sigur themeluzit e fshatit. Pa qënë që atere? Po, egziston së fshatit. Fshatit shumë i bukur. Na thuaj gjithë emrat e këti fshatit. Emrat e banorve? E banorve. O, Coni, Goni, Zeni, Lymi, Mulli, Dashi. Muqi. Dzimi, Zoni, Goni. Lomi, Lomi, ka shumë Lomi. Unë po t'isha për shumë tjetoj atje, do e kisha pa tjetër Moli. Moli. Okej, përfundoj me sukses kuici për kretarën e bashkisë. Qëfar, jam shumë kurios, do me thënë, përveç këtyre rrugve, gjërave, probleme, qa halesh zgjithë ti për shumë për qytetarët? Përveç gjithë tyre, shkollë, kopë qëqerë dhe ndryqim, asfalt, këto. Farë bënd të mamë një kryetar bashkije? Po, varët, unë bëj punën time, po ka njërë që mendoj që duhet bëj punë tjera. Kisha i rast në paraca ditësh, paraca kosh, në bashki, ku erdi i zonjë që ishe shumë e shqetsuar, më gjashtë e gjusë mëgjezi, e tha, amë manë, tha kryetar, dhe vetëm ti ma zitë këtë halë. Po, i thesh, më qalë, se unë, i thesh, bëjmë në i shtri Jo, tha kam halë familjarë, tha shumë, ne nuk se mërëme këto halë familjarë, për mëndova, ndoshtë nga kohë e ministrisë, në ndime ekonomike, në një asistent sociali, gjërët se në tyre. Jo, jo, tha se kam ashtu, tha kam shumë probleme të qunin. Po, tha shumë, më shumë aftësit ku vizuar, ka nevoj për në ndime, në i shëqëru, sa në i këshu, jo, jo, tha nuk në një gjotë qunin fare, tha, shëf gjitë ditën televizor, tha, as bom si ma asit, shta, po Po, që të bojë unë të një? A, monë, tha, po sërë të fikësh televizorin, tha, sa i vetëm ty të një gjithë. Tiranë, zhironë, me gjithë respektin, po keni për shtru në i rrugë, po keni për në i këndë lotrash, po keni në i shkollë në i qërë, po lali herë nuk vjenë në shpime të fikë televizorin. Herdi, kërkonte që ti të vjetë fikë televizorin, a? Ti ke në i halë të kësaj në tyrë? Pra janë ca punë që kryetari bëm, po jo Erion, Rama ishte kryetar bashkije, pasaj u bë kryeministër. Ti qa do bësh në bas mandatit të kryetar bashkije? Mas mandatit për kryetar bashkije? Dash zotit dhe po deshen njerëzin Tiranë, bëj mandat dytë. Mandat dytë, e? Po pëse, ja. Do vëzhen, e ken vizion, duhet? E kam vizion, e kam me shumë knajsi, nëse njerëzit janë të knaqur, edhe ma japim bekimin e tyre që të punoj dhe i 4 vjeqarë si ky, do e bëja me shumë dashuri. Mirë, mirë, mirë.
Çfarë është diçka që ti vetë do t'ja ndrosh Tiranës, po që e ke fiksim, dhe më thënë. Që kam fiksim. Që do t'a... Kam i fiksim të papam, që s'po e zgjidh dot. Ke parasysh njerëz që nxjerrin gomat mes rrugës? Ose gur, nuk marrin gur. Po që zën parkingun. Ne kemi, jo më, ti jesh nxjerrin me trotuar. Instalacion me 3 goma, me 2 goma, me 4 goma. Ah, po, që shesin goma. Jo më nuk i shesin goma, thjesht ka goma, gjitha ne. Aha. Dhe ti nuk e di nga dalë, ose gur. Ne kemi ekipen bashki, që merren vetëm me evadimet e këtyre, them, o është si s'marrin gurët, heqin për shembull i gur sa kokainë, sa kokajota. Po. Dhe prap deli gur tjetër. Shkojnë e heqin. Prap dalin gura tjerë, gura gjitha ne. Nuk marrën gurët, këta e kanë fiksim shumë të madhë. Shpovull guri. Që një ditë, në fund mandatit, kënë marru gomat dhe gurët që dalin për ditë në trotuar. Shiko, e kopjove nga Luli këta, se e bëri Luli atë aksionin. A, vërtet. Që i hoqi, gjitha ata që këshin zënë trotuarët me Lule. Edhe jo, ne nuk ishim Lule, ne ishim goma dhe gurë. Aksionin e Luleve nuk e kemi, duam që Lule të shtohen, po të paksohen gurët edhe gomat që s'kan lidhje me qytetin, po një pjesë e vogël e njerëzve, jo të gjithë, 99% e njerëzve i duan estetikën, pastërtin, trotuarët e lira, po i pjesë e ka fiksim dhe si marrën gurët, kështu që do t'i lodhë, për 4 vjetë do marrën gurët dhe gomat. Oke, okay. Atëre, mi që jemi tek gurët, ke rota, tek taksit, ke këto vëndet e parkimit, ne kemi bërë një shaka shumë misore, njërit nga taksistët e shumë të Tiranës, e ndjekim. Rek. Hello. Hello, bro. Ti hypën para, edhe unë hypim rapa, po hyp ti i jirë, edhe thyke trinë, se është dhe i shoku im, a i mos më shofi mu. Iki me? Tërë këtë treni, kom dhe i shoku në ti. Si dukesh? Qa bëdhë? Po, që mftohti me, ha? Që e majdi, sa të parë, ja. Të rejë majdi, prapë. U qmenëm nga kjo trafiku, sot. Ka ndalë gjithë, të shi. Po, pra. A mona bursi shpjegohet gjithë, mona. Ja me e bëri kjo blokimi në qëndrë, shi. Po, pra, ja. Këtë mua bëtë bëjnë gjithë mona, ta. Blokojnë qëndrën. Kështu do jetë gjithë mona, shi. Thua? Po. E sapë. E degeneroj, vedia e fare, ka bo kapë si mama. Pa duesh aje, është na duesh të në se ku kemi, është Tirana ma. Bolle ke një të i bedonale të mi së jetë të atë. Po të gjithë me qëndrë në po? Po të shkojnë aty të shkojnë, bea do rinë aty të stole. Dhe në plakë mos ma për menë se ma ka eqë për në fare. Erioni? Po, da. Na bia ujtë, në ta kena i se 4 orë, më të shkojnë një të gjitë lajmë, thë, në gjithë moment. Jo, pritë orë, në ka... Orë në mjesë, shu... Me ikë dojnë 8 dagë, shvi. Po, i quja burë, ta da një... Që kur ka ardë, vetëm rëmuj është bo, si kur është bo, më trafik, më... Jo, të na falin, thot... Të na falin, që do je, kjo është... Shu është i sjetë shumë? Pra, po, të kjo, më... La fazon që është përpuk. Nga do është e vazë. Nga vazë. Nga të vazë. Po në për ti bima ti e njësoj me i rrugë në të bima. Jo, po se kena për të morë. Kam një shohë në tim. E ku të e mesit? Mu këtu ke... Qëndra, ke qëndra? Qëndrë do t'dali. Qëndrë, tarifat e bashkiz. E, duhet me vua aty e thot e ise. Do t'duhet. Do t'na me. Truja kanë rrit një qik to. Shmime të gjerë në tonë licenca dhe qa quarna. Ja, ja. Dhe tjetë t'i ku? Tu duhet t'i shbabe ka në djallë. Taksiat, presim i sekund figë. Shi, Erioni.
Jemë kërët, deshjet. Wow. Shkina. Ta quna shkje në kujeru. Ta poti mire. Mirë gjonat? Mirë duke. Shefi, si t'kam, si po shkjojmë punët? A, e të jashtë. Po shkjojmë këndon me trenin. Pa t'vide unë, që vune? Nëse fut këtë. Po, që e du? Hajde! Pa i su bëma betë. Po hajde! Keni venë ma? Po si t'ka venë... Hajde, do futesh, po futesh do t'amin nga. Alo! Ego, pa fini gjithë taksisë në më t'mire. Tak! Amo! Shkjene. Si më shumë gjithë? Pa mi eshte. Mirë? Shefi, amo? Që thua, që mishën? Mirë, për gjithësi, mirë, mirë, ja. Shumë mirë. Shefi, që thua? Shumë. Mirë, mirë. Ke pas punë që ka qenë gjonët? Pa, hajtë. Unë në se përnda... Ta një që është fëtot, kam përshmime, kam qikë më shumë gjyra, se... Pes, një, e sot i që... Jo, i si thash ati unë po vim në pon. Ta se treni, pute. Treni? Po. E treni? Keni pas një qikë punë, ma? Apo viti rri maroj me... Ne, se thonë, ma jam... Shpine, kom doj, se thonë, nuk... Se ka shumë që janë me qera, me në rrinë nga 24 orë, ma. A, ti ke taksintate, se keme qera? Unë time, ne, kam. Qa vini, qa pike e? Këtu të e kine ma agimi, tek me shpia të ja. A, për shumë një, që sa së delë nga shpia, ke punë nga dera. Në më tonë, qa bëhet në të? Mjë, mjë, po, hajtë mo, ta gjona, me thonë drejten se po diskutoshim edhe që parë me këte zotnin. Nuk është se i ke bot gjitha në regull. Biles, edhe kjo po thoshte, po ta shikë nga që u futin makinë në ndrojit mua betin. A, pëse më shavi qike? Jo, ama, unë jam lemë punë mode dhe lemë jo, personi. Atë thonë, ke ftohtë jo. Mund ka thosh në sy. Unë rin makinë thash. Ja, nuk është po si është, jo është. Ja, ata të ftoftin modin se ka. E diun që ka ca që thonë që edhe fshiun e kanë dorë kryetar. Po e ke bë trafikun tash i trafiku vetëm sot po ecën, ose kuptoj se po ecim mirë. Me thonë drejt. Atë sot është gjithë, po. Po më thua që shikon, nëse keni gjë thuja kryetarit valla se ky njerëz është edhe i mirëpret ato. Mund ta thosh gjithë ato që na thonë. Ja më ju bota mos i lejta nga cmoni për le. Thu çat dush, shaj çat dush. Unë desha me ja. Shqyqyqe Çliru Tirana themi çat. Unë desha me ja undes taksimetrik, tha thani jo jo jo, unë do ta ndesesh. Jo atë e bëri ndezi, ndezi. Jo atë e ndezi. Ju që ndezi, ndezi. Nuk ka taksis në Tiranë që është kërkuar. Ka shokët tani jo, se ke ndonjë nga ato që vin nga bashkitë tjera, do tani. Po kishte shumë pak ndajsi, po tash e ktheu pllakën. Ja, si është puna e njerëzve kur, ha? Un biles desha me ju thonë, un aty ku uri me shpi, kishe 25 vjetë rrugët pa shukavajt mamaja ime sa e në lagje, kështu, u bëja. Po, ti ke ki bëllat agimi, po, e bëllat agimi, po, po, mirë, tash i kena i kështu kërkes tjetër për kryetarin, do. Kryetarin? Gjeta si s'ka... Si i kështu jemi të se su prezentun? Unë Arben, Shegani. Arben. Ti, ne që kur kemi hy për këtu, të kemi regjistruar, sepse ti je pjesë e emisionit Zing me Ermalin tani. Unë jam Ermali, e Arben, se e kohën, po t'jap dorën. E jam e një përmonë e sërë. Ne, ishi me Arbenin, një nga taksistët e kryeqytetit, i cili nuk është e kishe shumë ankesa në thonë drejtën. Po përse nga tu, se këmë gjohi që të në? Ne e dyrë, po, ne e shtimë shumë që të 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 dyrë në i gjohë. Dhe, tani keni përpagu gjithë të lek me Arben, se keni në gjohë që po i sorolatën në Tiranë. Po që një, keni bo biznes shokëve ta. Ta. Një të punë në gjithë. Arben, gëzuar. Gëzuar, Arben. Ta zoshe ti o kryetarë. Kryetarën e Bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj. Është ai që i pret i pari bebet me 31, më fal, me 1. Me 31 darke. Në çfarë orë lindi ky këtij viti? Po, këtë vit lindën dy bebe, Daisy dhe Sotiri, se kemi dy maternitete. Kështu që një ekip mjekësh e priti në 12 1 minutë. Ekipi tjetër 12 pak sekonda, kështu që patëm një djalë dhe një vajzë në Tiranë. Po pse s'bën një gjë ti? Si për shembull, dëgjova një lajm. Uroj jetë gjatë. Po, sigurisht, ne i urojmë jetë gjatë Dezit dhe Sotirit, ha? Sotirit. Pse nuk
Dëgjoj, lexova një lajm që në një kompani ajrore X kishte lindur një grua shtatzan në fluturim. Ishte realizuar lindja në fluturim dhe kjo kompani, në momentin që kishte zbritur në tokë, fëmia shëndoshte mirë, nëna po ashtu, i akordon një le të themi abone të përjetshme këtij fëmie që ky njeri derisa të jetonte do ta kishte të paguar udhimin me avion kudo në gjitha vendet e botës me këtë kompani. Ishte shumë interesante. Edhe herën tjetër duhet ta programosh. Si s'bën një gjë ti për shkak të këtij fëmijë së parë, i thua që ti në çdo vend të Tiranës si do lëvizesh me abone, me autobus, e ke autobusin falas. E do jetë gallat, ë? Në fakt për fëmijët është falas, nuk e di e di ti këtë, po për fëmijët është. Jo, po edhe kur tritet ai njeri. Jam ai fëmia që kam lindur në 2017. Që kam lindur në 2017. Kjo e thot në vitin 2070 për shkak. Që imagjino, atëherë më në fund do jetë bërë dhe tramvaj. Në vitin 2070. Apo thash në gjë gabim. Jo, mirë, rregull. Po si e premtoi Basha se bëri? E premtove ti tramvaj? Jo, unë se premtova. Unë s'premtoj gjëra që si bëj. Çava premtoi e bëj. Pa do bëhet ndonjëherë ky tramvaj? Mund të bëj dhe gjëra që si kanë premtuar, po të paktën ato që kanë premtuar i bëj që i bëj. Mi mo mi, po u bën do bëhet ndonjëherë tramvaj apo jo? Tani zgjidhet se sa më thej që si janë rrit taksat për familjarë vetëm për ndërtuesit. Po do të paguash më shumë taksa, ne mund të bëjmë dhe tramvaj dhe metro. Po çe do tramvaj ne? Po çe do tramvaj? Jemi këtu. Dakor. Të mos. Aman. Unë gjithmonë vonë shkoj në takim. Se mos do ma rregulloj tramvaj. A ka ndonjë ligj që nuk të kap ligji? A ka një ligj? Po e shkele. Për shembull, ka ligje që me kodin e punës nuk do të nxjerrësh njerëzit punë shtunë diel. Po. Unë e bëj ndonjëherë kur kemi situata emergjente, siç është kjo fundjavë. Mhm. Deri tani s'm ka kap ligje, dhe pse në fakt është shkele ligjit me nxjerrë njerëzit punë shtunë diel. Po për nevojat e qytetit e shkel. Edhe unë tek biznesi im i nxjerr shtunë diel, po jap 150% rrogës. Ato ditë, kështu që është e lejushme. Atë jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Ka shumë gallat, ka shumë gallat, sepse njerëzit qasë shkryjnë. Mi afton ti... E marrë me me, dhe unë qasë kam një gjuhë këtë kohë. Ti nxjerrësh topin dhe fillojnë njerëzit lozin, bën. Atere, Elion Gashi thot, nëse të vjen mundësia, a do ishe bërë kryeministri Shqipërisë dhe a e kishe bërë Ermalin ministër të kulturës? Si kështë emri? Si... Rezik. Si ishte emri ky? Elion Gashi. Je sigurt që s'e ke hap vet këtë? Jo, ndoshta mund ta kesh shkruajtur ndonjë, është i vërtet ky apo keni shkruajtur vet? Është i vërtet. Është vërtet. I shajtë që gënjen. Për të parën ishe bërë kryeministër, se për dytën e di që jo, po. Po e shijoj shumë këtë që po bëj tani. Në fakt, duke qenë se kryeministrin e kam shok. Ma ka thënë që puna e kryetarit të bashkisë është ku e ku me ato të kryeministrit. Shumë e bukur. Kështu që për sa kohë që unë kam me provë këtë që kjo është më e bukur, atë do rritet kjo punë. Sigurisht. Pëlqen shumë. Sigurisht. Denis Jaupa i thotë, pyete pak Erin, a do bëjnë ai fëmijë se ngeli të morë borxh kalamajt të dynjos me dalë foto? Hey, fort këtë Denisi. Momentalisht jemi duke bërë prova. Po, kurse si punë, në fakt nga që fokusi këtë vit ka qenë kryesisht rregullimi i çerdheve dhe i kopshteve. Kemi rregulluar 31 çerdhe, 25 kopshte. Kanë dalë fantastike dhe në kopshtet e çerdhe shkojnë fëmijë, kështu që kur shkon që të hapësh i kopshtit çerdhe, takon pafund kalamaj që janë shumë entuziast për këndin e lodrave, për kopshtet, për çerdhet. Po në çdo studio është bërë një lloj presingu. Kur? Edhe një kolege tonë këtu në Klani thash, po kismet vitin tjetër. Për a tha vitin tjetër, presim fi, jo, thash kismet vitin tjetër, që... E di. E di se kam vetë gru. Dhe jo gjithmonë kap vala. Atere, Erka Apina thot, mos brënda vetës ndihesh akoma fëmijë që po rregullon vetëm çerdhe dhe parqe lojrash? Kjo ishte kështu me dy presa. Spari, unë them që të gjithë duhet ngelemi pak fëmijë,
Problemi më i madh që kemi në këtë vend është që e marrin veten shumë seriozisht. Shef njerëz të fryr, a thua se po menaxhojnë kush e di gjysmën e botës. Kështu që unë them më mirë me këmbë tokë, më mirë me sinqeritetin e një fëmije, sesa me atë cinizmin dhe skepticizmin e gjithë diçka të keq. Fëmijët gjithmonë shohin gjën më pozitive në jetë, edhe unë mundohem që jo vetëm bashkia, po gjithë institucionet tona të japin një energji pozitive dhe të shohin gjërat me pafajsinë e një fëmije për të bërë çdo ditë nga i punë më të mbar. A, pas tri baci, thot, Zoti Velia, ju postoni gjithë shka që bënin Tiran, punoni vërtet aq shumë, apo e qani Photoshopin? Po, në Tiran është e vështirë të gënjesh i punë që se ke bërë, sepse është kolla e verifikueshme. Del nga kjo studio dhe verifikon nëse ura u bë, ose nëse një kënd lodra shu bë. Kështu që besoj që... Jo, kjo thot, a mama shuaj e ura, apo i fusni një filter që është si e lyme... Beso dhe kontrolo, shko ke urat, të qerdet edhe ke lodrat. Ariola Musta thot, nuk mendoni ndonjëherë se jeni njeriu i dur në partinë e gabuar, a do hikje nga PS-ja ndonjëherë për t'ju bashkuar PD-s? Co, bestraftullah. mund lutesh 100 herë në ditë, 100 herë s'ka për të dof. E dija këtë, e dija. Sepse jam ke i grup që ndërton, jo ke i grup që shkatron. Ju të shkatrimit keni. Ama lejta shi mos fol kur s'jan, shiko, mos hidh balt mbi punën e njerëzve. Atëre, Resul Emini thot, po ti, si je? Po ti si je? Mirë, ti si je? Jo, kjo duket që është nga jugu, sepse thot, po ti si je një njeri i lartë? Do, nuk thot, po ti që je? Po ti si je? Po ti si je një njeri? Okay. E kuptova. Nga jugu. Po ti si je një njeri... Po ti që je një njeri i lartë në qeveri, a i kruan hundët me gishta? Jo. A masa qef është kur s'ka njeri, do me thënë? Qefi më i madhë. Jo, edhe në përgjithsi mundohemi që në Tiranë t'ju themi njerëzve, mos pështyni për tokë, mos urinoni ke lana, pa. Jo hundën ke gishtat, mos sidhni mbeturina, kështu që... Ajo pamja që shef në njerën Tiranë ku praktikisht ka shku gishti ke hipotalamus i datë. Kryn trut, i del gishti ke syri. Ose kur janë ca pamjet atyre që ndjerin pushin nga kërthiza në mes Tiranë. Dhe ti gishëm, edhe i dhullë, pëse më vla, pëse duhet në jabësh këtë loj të atri në Tiranë? Pëse duhet a shofun atë... Janë ca ta bjate që... E ngrejnë edhe këshut bluzën këtura. Po, e kësi edhe lakë. Janë ca shfaqje që mundohemi t'i dekurajojmë në Tiranë. Sigurisht, Klajdi Kërtalli thot, jam shumë kurios t'a di nga është frinzuar Lali Eri për shprejen, nëse ja bën Tiranës, Tirana t'a bën mbrapsht. Kjo është ajo kur... Kjo është ajo që atë tyre që bëjnë atë poshtë të sajtë. Që i bëret famshëm njerëzit në për YouTube, dolën pamjet në YouTube e këshu? Dolën në për rjetë, ajo që zbuluam është më e fuqishme se sa gjoba ishte nderi. Nderi dikujt që... Në kush bënd të qiqin poshtë lanës, bëj direkt i famshëm në për rjetë. Ma di patën dhe nga këto website-et që janë këto ju ashu që kërkonin fotot për përdorim. Nuk është shumë, po ajo që merdi mirë është edhe shumë qytetet tjera në bas Tiranës filluan të aplikonin, sigurisht që është me i dosë humori, po është dhe për të thënë njerëzve shiko, një i rritur, i vaksinuar, dhe një njeri që në një rreze për 500 metra shka edhe banjo kimike, portative, po edhe shumë lokale, kur të shikon njerëz që janë në gjëndje, pra nuk është se janë problem lekë të kafës, shumica e vendeve në qendër Tiranës as nuk të pyesin kur hyn e kur del, se janë ambiente gjigande. Unë them që duhet ta trajtojmë qytetin me më pak dinjitet. Nëse të nitet njerëz nuk e bëjnë këtë në Rom, në Athinë apo në Berlin, s'duhet ta bëjnë as në Tiranë. Shikon, në New York është, besoj në gjithë Amerikën është një ligj që ti e gjithë lokalet e kanë të ndaluar të ndalojnë që ti të shkosh në tualet. Domethënë, nëse unë edhe pse s'jam klient, duhet shkoj të përdor tualetin. Asnjëri nuk mund të ndaloj. Në qendër të Tiranës, ku ndodhin këto lloj shfaqesh, sepse shumica njerëz në fakt e bën para se të shkojnë në kafe. Do shkosh dhe shkosh në kafe. Shko bën kafe, vëlla, pse do më nësh... Se nuk më rezulton që e bën njerëz që janë tërkohën duke... Po, kush e shpiku këtë frazë?
Kam vështirë në diskutimet me stafin. Në fakt ideja lindi nga boja hidrofobike që përdorëm. Për në shumë prej këtyre ndërtesave ose monumente, ne kemi parë njerëz të shturp ta themi, por më që përmendë Skënderbeun me humor, që shkojnë e bëjnë te kali Skënderbeu. Dhe pastaj shkojnë me njerëz shkojnë status ose mirë me qenë shqiptar. Ose mirë me qenë shqiptar, po sot s'po kërkon njerëz të shkosh të marrësh gjak në vetull, të shkosh në luftë. Po thot njerëz që mos urino ti smaj çemalit te Skënderbeu. Shumë prej këtyre monumenteve në fakt i lyhen me një boj hidrofobike që nuk e mban ujin dhe që e kthen mbrapsht dhe ky është e parimi, po ja bëri Tirana, Tirana ta bën mbrapsht. Juna Mana e thot, o Erion, po shtë të them unë ty, je shumë i bukur, shumë i mirë, por të urej. Okej, okay. Kështë një loj pasioni që duhet të mbaj gjatë. Pa lidhje komplet, pa lidhje. Dev Guqe, thot, sa kape me projektin e sheshit shpirto? Sa kape qëfar? Se kam i dentë për kë e ka fjallën, qëfar e ka fjallën. Do të ketë për plakat, sa plaka ka. Besart Kovaçi. Sa plakat tani fillojmë i vëmë në shesh për të humorit. Ore ku mbaron sheshi më burr? Në qershor. Në qershor, ëh? Në qershor do jesh i ftuar edhe mirë që të vish. E keni për kon. Shikosh si ndërtohet i shesh. Për kon me zgjedhjet, domethënë direkt do vi Rama që ta përuroj ose? Ne kemi gjëra që ndodhin për ditë. Pra çdo ditë përkon me gjë, është si për shembull kur bëm diçka për 2 janar, ky u përkon me vitin e ri. Sigurisht që do inaugurohet diçka kanë 10 shkurt. Kjo përkon me. Pra, në çdo moment diçka përkon me diçka. E vërteta është ju i lini disa gjëra që ti bëni pak se shqiptarët harrojnë orën. Në fakt harrojnë orën, harrojnë. Në fakt sheshi duhet mbaronte në fund vitit tjetër. Ne po e bëjmë më herët sepse po punohet me tre turne. Unë besoj që kjo është gjë e mirë. Pra, nëse i pyet njerëz do të bëhen qershor apo 10-or, gjithë njerëzit thonë, "Ora, aman bëheni qershor se plazën." Kështu që fatmirësisht kemi pasur kohë të mirë shumicë në 10-orit, kështu që fundin e vitit të kaluar e shfrytëzuam për të punuar fort. Ka mbaruar parkingu, fillojnë shumë shpejt pllakat, sa të mbaroj kjo kohë e periudhës ftohtë. Besojnë që qershor do jemi gati. Isha as po i vdes njëri atyre punëtorëve që vazhdojnë të mos e lënë punën për gjysëm. Emiliano Guca thot, "Pse më ke bër blok?" Kam bër un blok? I ke bër blok me në Facebook anë gjë? Nuk e di, ndoshta nëse i është futur njërit me libër shtëpie. Ëh. Dhe e ka shar, jam i sigurt që me gjithë mekanizmat e raportimit, ndoshta të mësoj gjuhën shqipe dhe të flasë njerëzve me mirësi. Edi, lista ime e blokut, nuk e ke iden sa është, nuk m'haron. O do të them si s'marrën këta që shajnë. Jo, takoj në një njerëz dhe thotë, "Po, tha, po pse më ke bër blok? Pse?" Po unë tha po zihesha me njërin se kisha me ty fare. Se kisha. Po mirë, pse çfarë kjo aren që mund të shash njerëz në ata? Kështu që e shoh që ka shumë energji që njerëzit duhet ta nxjerrin nga sistemi. Ka, duhet. Po duhet ta nxjerrin nga shtëpia jote, e them, por zihuni me vend tjetër. Por e merrni një thes më burbierin, pse ndef i madh ore. Ore zguxoj me nxjerr një kështu foto që po ha makarona. Makarona. 100 lek më burr, 100 lek. 1000 lek. Bëni pjat makarona këtu te klani se e kemi kështu na japin me të lirë. Njerëzit s'kan buk tan. Ti nxjerr makaronat. Njerëzit, kështu. Qa bëhet shumë, burë? Është okej, okay, shiko. Kjo, histeri kolektive! Ky grupi trollcave ekziston në çdo vend botës. Yes, yes, I know. Kë ka një gjithmonë një minorant shoqëri që ndjek çdo gjë dhe që do të lëshoj. Po është okej. Okay. Jo, po nëse s'pëlqen hiko valla, pse rri aty më burr? Po hiko valla, hik, bëj atë çka quhet block this person. Eldi Arrieni thon, sa lek mban zakonisht në xhep? Seriozisht? Seriozisht. Shosa ka. 10.000 lek. 10.000 lek vjetra njerëz, ja. Shosa kam tjetër. Ju betohem që nuk e kisha thën asnjë nga këto pyetje. Vizita, ju betohem që nuk e kisha thën asnjë nga këto pyetje. Nga këto pyetje. Gerti Bejdolli thot. 10.000 lek se bëj un bazar, jo se është në një krenari e madhe. Sigurisht, sigurisht. Po them tash të nxjerrë 732.000 kartat. Po Gerti Bejdolli thot, pse s'të kanë rënë akoma flokët, ç'a shampo për dorë? Do bëjmë reklamë. Mos i bëj reklamë, mos i bëj. Aman, aman se. Një shampo nga ato të zakonshme. Dyqanit të lagjës. Që e blente Big Market. Bra, unë reklamë. To ishin pyetjet e Facebook-ut për këtë pasion. Super pyetje, ëh? Me shumë fantazi. Të betohem ndër që janë të 100% të këtyre njerëzve të cilëve i lexuam dhe emrat dhe i falenderoj të gjithë që marrin pjesë në komentet e Facebook-ut, Instagramit. Atyre,
Kemi nxjerrë sonin për të marrë dhe i kemi drejtuar mikrofonin atyre që të votuan. Okay. Dhe ndiqe, se që thonë, Tironësit. Teta! A me ndoni se Rion Velia i ka bërë revizën e dur që sot i borën në Tiran? Pa tjetër, pa tjetër. E Rion Velia nuk ka lidhje me të borën që jertim Tiran. Nuk e di, nuk në mëndaj. Duhet të bëjtë eftot, mirë bën që t'i shdu këto mikrobe këtë e këta gjëra, mirë shumë. Që shka pyti e këshu? Nuk sot Rion Velia. Ku që sot? Të e në lovu. A me ndoni... Nuk me ndoni asgjë. Normal që po. Mirë pafshim. Ha? Ga si lë natyra. Një pytje. Pse ikën? No comment. Si jeni? Këshu me ndoj dhe unë? Me kanë në rrën vëllia, me s'jelë bojën, me s'jelë shion, dhe më honë, a i zëvënësën zotin. Po nuk mundet. Po. Po ti pse ikën? Kujtonë se s'do të kap? Si me ndonë? Ja. Si me ndonë shoku? Po, ka bërë. Qa po mërë, qa po mërë, si e po do bërën. Ha? Atëherë, dashur miq, për të pasur një performancë edhe më të mirë kryetarit bashkisë, e kemi ulur në koltukun e psikologut, dhe unë do t'a pyes, të lutem, qëndroj qetë, zbraze mendjen, hape zemrën, hape mendjen, më thuaj të gjitha që ndjen, a je i rehat? Më rri që ngusht, më thonë drejtë, se pas jetë vogël. Po. E më të shi. Ju lutem qetëso, ju lutem, atë e qetësojmi. Me këtë pyetësor në tek psikologu, unë do të bëj që ti ta njohësh më mirë veten. Më mirë, ta njohësh ti, është për ty, për veten tënde. Atëherë, a shkon në mëngjes në banjo? Edhe shkoj. Okej, okay, kjo është një gjë e mirë që shkon. Sepse në qofë se shkon, do të thotë që... Është filloj qlirimi. Po. A i lanë duart në basi del nga banjo? Sigurisht. I lanë? Sigurisht, më pa tjetër. Një gjë tjetër e mirë. Vishesh vetë apo ke shërbëtore? Trikun e vesh vetë. Ok. A ha mëgjes? Jo. Qar ha? Nuk ha mëgjes. Ha, ok. Ha drek? Jo. Në përgjithësi sa e zdrek. A ha ndo njëherë? Ha dark. Dark. Nuk jemi mirë këtu. Është pak problematike, darka. Jo, në dark haj qatë gjezi, gjëse s'kem ngërë më gjezi. Kuptoj. Erion, të lutem, qliroj mëndjen. Oke. Okay. I lirë, ti mbyllësh dhe sytë, në qëse do. Atere, ushqehesh vetë, apo ke shërbëtore? Ushqehem vetë. Oke. Okay. A fle rahat natën? Flej shumë rahat natën. A fle vet apo ke shërbëtore? Fle me grua, nuk kam. Okay. Nuk kam nevojt fle vetëm. Qfar me ndonë se do të të bënte ty të lumtur? Një fëmi, për shumë! Qfar do të bënte ty të lumtur? Një fëmi! Pa tjetër, një fëmi do më bënte shumë të lumtur. Edhe... Po të vazhdojnë gjërat mirë për Tiranën, gjithashtu do më bënde shumë këmëtur. Atëhere, je gjeloz për suksesin e dikujt? Jam, për suksesin tëndë. E kuptoj, të kuptoj. Kjo është i barë shumë e madhe. Të kuptoj. Ke frik nga diçka? Kam frik nga diçka? Nga ato që parashikojnë motin, nga ato kam frik. Se thëmë, bo në i përmbytje në i gjërën. Kuptova, Fernanda Garo. Më thuaj një veçori tënden që do duhet ta rregulloje.
diçka të keqe, që do duhet argulloje? Diçka të keqe timen? Se di, ndoshta isha më prezent pranë familjes. Shikon? Të rregulloja më shumë. Se nuk e rregullon atëherë? Se jam person i vështirë, jam problematik. Po do mundohem të rregulloj këtë vit, dhe jam më i disiplinuar. Ke arritur atë që do në jetë, apo do më shumë shërbëtor? S'kam shërbëtor, okay. S'dua shërbëtor, po kam arritur diçka që më bën shumë të lumtur dhe mezi pres që të vazhdoj këtë punë. Kuptoj. Tani, a i shpalos apo i fshe emocionet që ke me njerëzit? A e nxjerrti atë Erionin që është brenda? Bishën brenda me. Për shembull, shikoj Erion, un jam i hapur fare. Po, un jam shumë i hapur. Po edhe un dua që ti të hapesh, nëse do një shpatull, do të qash. Qaj, mor, qaj. Orë po të them qaj. Un jam, do më thënë, duhet t'i nxjerrim emocionet. Nuk mund t'i mbajmë gjithmonë. Nuk mund t'i mbajmë gjithmonë me vetë. Unë se kuptojmë dhe njerë më mbjë dhe të këshu. Vërde? E dhe kam... E kesi shuk shu? Ose, nuk di si të bëjë, do më thëmë. Qëtëso, ullu, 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 që... E rjo, më ndi modë, do më thëmë. Qëtëso, ullu. Jo, shtriu të mëmë, qëtëso, rrato. Po jo, do atë jeshtu, ajde këtu me mua, se kam frikë. Po qa, qa halesh këti, për shumë? Oh, nuk e di, më mbjë dhe ndo njerë këshu. E ke kërësisht si në mëgjes, apo e ke si të kap lukë? Një ndryshim personaliteti. Sa veta bëni? 2, 3, 4? 3, 4, flasim me njëri tjetër. Kush është më i mirë nga këta të 3? Unë gjithmonë unë. Ti je që kam. Okej. Ky është problem. Mos ke problem me imazhin nga që je i shëmtuar? Hë? Mos e ke kështu vetë vlerësim nga që je i shëmtuar? Jo, nuk është problemi se jam i shëmtuar, se jam dhe i famshëm edhe mund të fitoj sa dua, po... Pra e kompenson këtë shumë pinë që ke? E kompenson, po nuk e ti pëse më ndohë kjo. Mos ke probleme me taksat, bën evazion fiskal, me gjithë të lekë që ke? Jo, por atëre, pagum 20 milion nga kjo që vuri kërama, do me thënë edhe që atëre së të bëjmë më. Mos ke problem këtu me punë dhëndë, se ti së të paguajnë kohë... Jo, më japin shkretit pra pagim, në gjitha format. Mos këta të reklamave nuk përgjigjën, si... Po kleringu funksionon, gjithë shkanë regullësh. Mos ke këta të stafit problematik që të stresojnë në të angë të jabin, në? Po, ju kam tjetër halë. Që halë i kemë? Vetëm ti mund të ndimosh. Po është një halë që mund të zhiti bashkia, me ndërmarjet, me këto, apo unë personalisht... Vetëm ti mund ma bësh. Unë personalisht si mund të zhiti, Erion, Erion, ti, nga që je i gjatë, duhet vish të shpia ime, duhet vësh bulirin në prisë, nuk e arrit dot. Ky është super Erioni. Faleminderit që ishe. Faleminderit që ishe. Faleminderit që ishe me ne sot. E mbyllëm kështu puntatën e parë të 2017-s. Faleminderit që na ndihni. Si jemi të shtunën e ashme. Natën e mirë, Zoti ju bekoft që gjithëve. Ja, faleminderit.